Mi se vjen edhe në video tjetër, sot do të përgjigjena edhe komentet interesant, faleminderit shumë për komentet. U thot po na intereson bejm pas hapi, flas për këtë pyetje këtu më falni. Okej, shumë faleminderit spori që ke bërë këtë pyetje. Po na intereson bejm pas hapi videon dhe shpjegoje pak si llogaritet përqindja, fitimet apo humbjet nëse investojmë për shembull 1000 euro, këtë kohen si ndodh të humbim edhe si ndodh të fitojmë nëse i hjek 1 ose 2 ose 3 ose 4-0. Mirë, kësaj unë do shkoj direkt. Për shembull, shkojmë tek coin market cap edhe kemi këtë coinin live për momentin. Tani si llogaritin do më përqindje do kësaj. Për shembull, gjithmonë mund të bësh kalkulime kësaj. Për momentin është i kohe 80 171. Tani nëse investojmë ne 1000 euro si pas juve, apo t'i zëm 100, po shkemi 100 nuk po shkemi tepër, pse? Për shkak që këtu nuk po i shfoq edhe krejt numrat, i shfoq numrat, po në realitet duhet t'i shkojmë kësaj. Tani, përdorim kalkulatorin këtë rast edhe vetëm 100 euro po flas për momentin. Përdorim kalkulatorin dhe shkojmë, për shembull, me 100 euro na e dhon këtu lloj coina, kjo lloj sasi e coinave. 5, 8, 3, 6, 2, 3, 6 2, 2. Kemi edhe pas pike 0,7, por unë nuk i vesh shumë rëndësi, si do qoftë mund të me shkru pik 0,7 kësaj. Tani, kjo është ai shifra me 100 euro neve që po na jep. Pra, na jep mbi 5 milion, pra 5.836.623 coinsa. Tani shkojmë here. Për momentin kalkulohet kësaj. Shiqohet pra so 0 janë. Kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0. Pastaj është 1, 7, 2, 8. Pra i kemi 8, 0. Nëse eliminon 1, 0, bëhen, domethënë ne e kalkulojmë me 7, 0. Pra shkojmë kësaj, here kem bërë 0 pik, në vend që mi shkru 8-0 duhet 7-0, sepse po eliminojmë për shembull ta zëm se e shuan 1-0. Prandaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra për momentin është me 8-0, ne eliminojmë 1-0, se besojnë që do shkoj, edhe shkojmë me njëjtin shifër, 1-7-3, pra pa 1-0. 1-7-3. Barazi, atëherë tregon se nëse kjo eliminon 1-0 edhe shkon po të njëjtin shumë që është për momentin 1-7-3, atëherë prej 100 i fiton 1009. Pra 1009 pik 73 cent. Tani, ky është fitimi. Po e zëm ne po shkojmë tek humbja tash. Për shkak që e kam kopjuar po të njëjtën sasi që na është dhënë këtu, e kam kopjuar atëre 5.836.623 ende është në dispozicion. Here, po e zëm se kjo prej pikës 8 që janë këtu bie tek pika me ullet të zëm 100. Pra, here e kemi 8-0, 0.2345678 edhe shkruajmë ne. Për shkak që është vetëm 100, s'ka nevojë me shkruaj 100, vetëm ne barazi. Tani prej $100 që ne investuam, nëse kjo bie në pikën 100, atëherë shuma ne humbim për shembull $58. Pse? Se mund është kësaj 58. Për ta ditë so jemi në humbje, është 58 mund është minus 100. Barazi edhe të shfoqet minus 21. Pra, shuma e humbjes është minus 21. E humbjes e të gjatë investimit që i bën prej shumës 100. Po nëse tash po e zëm, se po shkoj e po investoj unë $1.000. Atëhere do shqyqymë komplet këtë shumën që na është dhonë. Pra, na është dhonë 5-8, 1-4-7, 4-6-0, 9-2-2,
të shqyqymë se mos ka dhe numra me tepër se këtu, pik 38. Tani na dha shumë më tepër kojinca here, ta shkojmë vetëm të kopjuim këtë, here, edhe do shkojmë në atë shumën, do hikim 1-0 sikun këtë rast. Shkojmë atëhere, në vend 8-0-ve 7-0. Here 0.2, 3, 4, 5, 6, 7. Edhe shkojmë 1.72. Barazi. Pra, nëse investon $1.000 edhe e shuan 1-0, atëre bëhet $10.001. Tani kam posë një pyetje që më shfaq në aspektin pse s'ke investu më tepër. Në meme coins ka rrezikshmëri. Por unë çfarë bëj? Investoj kësaj edhe gjithmonë me një buxhet që ta kem sigurt 100% mos t'jem në humbje. Kjo tash ka 2 pika. Të renditet në Bitmart, ja ku e keni dhe më thonë edhe Telegramin, e ka cekur edhe 2 dit, që du të renditet në Bitmart. Nëse shkujmë tek Bitmart, shkujmë Bitmart listing, kjo është Shiba AI. Edhe shkujmë direkt të website i Bitmartit së do e gjejmë në këtu. Ja ku e kemi këtu. Shkojmë tek Twitteri, sepse Bitmart është edhe kuptuar edhe në Twitter, edhe gjejmë postën, thot Bitmart upcoming new listing. Bitmart be list, Bitmart do ta rendit, Shqip AI. Edhe kjo është domethënë ai kojini, ja kojini ku është, ja dhe kojini pra ku është. Ky është ai që është do të renditet. Por tani kem ekstra informacion që ka 128k subscriber. Ekstra informacion që të regon që edhe 2 dit do të renditet në Bitmart. Po ju më theni, ok, po si e din në atë aspektin që është Telegrami i tyre, se mund t'jeti dikuj tjetër. Po, shko tek CoinMarketCap edhe e ke Telegramin direkt këtu. Klikojmë edhe na dërgon prap në të njëjtin pik. Ky është postimi i fundit i tyre që këta e kanë bërë, domethënë këto. Për momentin ka 1-0 edhe 7-0 tjerë që bie 8-0-1-7-2-9. Pra komplet e njëti shifër edhe gjithçka është e përbashkët, më thonë, edhe është 100% original në atë aspektin që nuk është ndonjë falsifikim atë diçka tjetër. Gjithmonë i kam rezervat, edhe pse them kësaj i kam rezervat në meme coins, sidomos ky që ka vetëm pak mbi 2 javë ditë që është krijuar. Prandaj kam rezervat sepse nuk e di. Gjithë e dim si Shiba, për shembull Shiba Inu, ne e dimi që ka market cap i jashtëzakonisht shumë të madh, ka qenë market prej vitit dikon 2020. Edhe e dim dëmon që është shumë ma real në atë aspektin pse se kemi prevoj prej saj që është në market për një kohë gjatë. Dërsa ky nuk kemi prevoj. Pa marrë parasysh pse nëse shkojmë tek website i tyre direkt, e kam lexuar white paper, edhe nuk është edhe shumë profesional edhe white paper thënë vërtetë, kur thënë white paper e jep rrugën që këta du ta kalojnë. Edhe nuk është shumë informacionet më dhoja, është një meme coins që më shumë dhe më thonë rritet nëse investuet direkt prej investitorve. Si shkon kjo? Ai që e blen më herët, fitimet i konë më të mira. Ai që e blen më vonë, fitimet i konë më jo edhe të mira. Tani unë ju kam tërguar këtë, besoj djem duket, ju kam tërguar në një video, si në TikTok, si në YouTube, edhe si në platformen gjithmonë që të regoj është këtu, në Patreon. E kam tërgu, dhe më thonë, edhe këtu me video, e kam ngarkue spori këtu, pastaj kam shkue në gjitha pika tjera. E kam dikon mendoj me poshtë, si do qoftë derit bët load, dhe më thonë e kemi këtu. Por gjithmonë shkoj me prova, ju vetëm
koti. Prej periudhës që ky është krijuar deri më tani, ky ka shku dikon 110.72%. Është fantastike, një ngritje domethënë fantastike deri më tani. Ja ku ka qenë gradualisht fillim si ka startu dhe gradualisht pastaj ka fillu domethënë që shkoj poshtë. Nëse shkoj në mënyrën horizontale, krohen e djathtë, shoqani është e ka 0 edhe 430, pra ka shkuar shumë edhe pastaj ka filluar ta ketë një romë të vete. Unë kam bledh dikon tek kjo pika, 1.38 më duket ka qenë, diçka e ngjashme. Prandaj edhe është tek ky fitimi këtu. Po në momentin që para që të renditet në bitmark, për shkak që po thotë edhe 2 ditë renditet, ne du të shiqujmë para që të renditet që ta shesim këtë. Tani në bitmark nuk mundem të jemi sigurt 100% se a do funksionoj fantastike. Ka mundësi që fitimi mund tjetë, ky fitim që unë kam mund tjetë 1.300-1.500 prej $160 që kam investu. Si do qoftë, nuk mundem të jem 100% i sigurt, sepse nuk di se si do reagojnë investitorët që janë në bitmark. Bitmark është ky website këtu, është website exchange sikurse Binance, vetëm se nuk është i fuqishëm sa është Binance. Sepse po të ishte renditur në platformën KuCoin, Kraken, edhe ja ku është Kraken, edhe në Binance, atëherë 100% unë personalisht do e leja që të renditet këtu. Pse? Se e di që këtu janë shumë të fuqishëm në aspektin kanë investitorë të shumët, edhe ka mundësi edhe potencial pastaj domethënë që të fitojmë më tepër këtu. Ja ku është edhe exchange Kraken, edhe ja ku kemi domethënë edhe Binance. Nëse në këtu platformë do ishte renditur 100% unë do kisha pritur. Pse? Se kam blerë në pikën shumë të ulët, por në bitmark nuk është edhe shumë të fuqishëm. Nëse shkojmë për momentin vetë dua të shoqëj domethënë veç po kam dëshirë të shoqëj domethënë se sa i ka. Official operated on March 15, 2018, Bitmark currently has over 9 million registered users. Pra në 2018 që pëmbon këtu, të regon në 2018 ka pas dikun 9 milion përdorus. Po në po kam dëshirë domethënë të di tani për moment se sa përdorus i ka. Mundem me shku kësaj how many users Bitmark have up to date. Shpresoj domethënë që do e shfaqi. How big is Bitmark? Kjo është vetëm market cap domethënë. Po nuk po dëshiroj ta për market cap, po kam dëshirë domethënë ta gjej kështu. Bitmark është aty tek ajo shifra prej 9 milionëve, ndërsa nëse e shiqojmë Binance e kemi dikun 170 milion përdorus, domethënë e ka Binance. Tash imagjinoni 170 milion me 9 milion. Prandaj mund ta ketë një ngritje, po jo edhe ngritjen shembull si do ta kishte në Binance. Besoj kaq mjafton edhe për këtë. Kam shiquar domethënë edhe website-in e tyre, është fillestor, tregon parafërsisht çfarë dëshirojnë të bëjnë. Japin edhe airdrop, airdrop i bie që japin coin aforas nëse ti investon një shumë tek ta, por duhet kontaktue. Kam vritur domo coinat më të mirë që mund kam pëlqyer janë ata që nëse t'japin airdrop ta bëjmë në mënyrë automatike pa pas nevojë domethënë që shkosh direkt e të bësh disa ndryshime. Këta nganjëherë ju kërkojnë që ju ta shpërndoni postime në gjëra të tjera dhe ti dërgoni prova, edhe pas provës domoni jepni edhe kontrollën tuaj, edhe pas kontrollës atëherë kanë mundësi që të dërgojnë airdrop direkt në atë kontroll që ti ke. Për shembull airdrop i bie që në vend që ti kesh nëse ke ble 5 milion, ka mundësi të japin edhe 1 milion, 2 milion, 3 milion tjera, shembull coinsa, edhe pastaj kur ka ngritjen atëherë ti ke edhe fitim prej saj.
Kësaj pra kjo funksionon edhe shpresoj që kuptoj që kam përgjigj edhe pyetjes tuaja. Ju falenderoj shumë.